Mirë se vini në këtë transmitim të drejtë për drejtë, ne do të diskutojmë tani se çfarë po ndodh me Teatrin Kombëtar, teksa vjen rezistenca e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, por gjithashtu e opozitës, e cila mbështet këtë nismë të artistëve dhe po ashtu edhe të qytetarëve të Tiranës dhe jo vetëm. Me mua në studio për të diskutuar edhe për raportimin që bëhet për çështjen e teatrit në media ndërkombëtare, është regjisori Kastriot Çipi. Mirë se vini në Syri Televizion. Mirë se u gjej, gjithmonë kënaqësi. Çfarë ndodh tek Teatri Kombëtar, shohim në fakt edhe nga raportimet që bëhen edhe në Syri Televizion, por edhe në median sociale, se Teatri Kombëtar po mbrohet me turne. Me sa duket ka një angazhim të plot dhe sistematik të artistëve dhe jo vetëm. Çfarë ndodh, në momentet që flasim, ka ende artist, qytetarë të cilët qëndrojnë tek Teatri Kombëtar për ta mbrojtur? Në çdo orë ka së paku 3-4 që janë gjithmonë aty të prenishëm, kur them në çdo orë, nën kuptoj që orët më të vështira janë orët e drekës. Deri në pas ditës sa fillon bie vap, ajo është pjesa më e keqe, aty është minimum me njerëzve 3-4-5. Pastaj ka gjithmonë një dyzin të pranishme para dite dhe të paktën një dyzin pra 12-12 vet edhe natën. Dhe kjo gjë do të vazhdoi me mbështetjen e qytetarëve, se ju tha të artistëve dhe jo vetëm, por në fakt duhet thënë të qytetarëve dhe jo vetëm, sepse janë më shumë qytetarë se sa artistë në këtë aleancë tashmë dhe duhet i respektojmë për këtë angazhim. Teatri do të vazhdoj të mbrohet kështu, derisa qeveria të tërhiqet. Ndërkohë, si që kemi dhënë shenja në ditët e kaluara, ne po e përdorim atë ndërtesë, nuk po e mbajmë thjesht peng, po e përdorim për shfaqje, për koncerte, do të fillojmë ta përdorim edhe për debate politike dhe sociale, pra që njerëzit të gjenë hapësirë për zërin e tyre, për të thënë mendimin e tyre, po dhe për të dëgjuar një mendim alternativ, që nuk vjen nga korniza e partive politike zyrtare. Po zëri lirë i qytetarëve duke debatuar lirshëm për ato që nuk shkojnë me demokracinë tonë. Si kanë shkuar shfaqjet që janë dhënë deri në këtë moment në godinë e Teatrit Kombëtar, të paktën nga ajo që është raportuar edhe në media, po edhe nga fotot dhe videot në rrjetet sociale, ka pasur pranim të shumtë të qytetarëve që kanë ndjekur këtë shfaqje. Ka një statistikë? Jo, nuk kemi mbajtur statistika, salla ka qenë gjithmonë plot, me sy të lirë kemi parë që ka qenë plot. Është vështirë të dallosh se ku mbaron kënaqësia e spektatorit për shfaqjen apo për koncertin që po ndjek nga entuziazmi i mbështetësit të kauzës që është i lumtur që teatri po rikthehet në jetë, pra po rijep shfaqje dhe koncerte. Është vështirë ta ndash këtë. Grupi i njerëzve që viziton atë ndërtesë është dhe s'është ai gjithmonë, në sensin që ata që vinë sigurisht janë qytetarë që janë mbrojtës të Teatrit Kombëtar, por nuk mund të thuash se janë të njëjtët që vinë çdo natë, sepse një program i ndryshëm sjell njerëz të ndryshëm. Shpesh e kemi pasur të vështirë të administrojmë hyrje dalit në sallë, sepse ka pasur njerëz mbi kapacitetin e sallës. Të paktën unë kujtoj që jam detyruar të bëj rojen e derës në dy shfaqje, në shfaqjen e Medi Malkës edhe në shfaqjen e Justina Aliet. Me keqardhjen time nuk i kam parë dot ato shfaqje. Sepse dëshira e njerëzve për të ardhur ka qenë shumë e madhe dhe ajo sallë ka një kapacitet kufizuar që është 530 vente, nuk mund të futesh dot më shumë se aq. Ka pasur njerëz në këmbë. Kështu që mendoj se është shenjë që dashuria e njerëzve për atë teatr do të jetë një garanci që teatri nuk do të shëmbet, ata njerëz do ta mbrojnë, ata njerëz mezi e kanë pritur ditën që dyert e sallës të hapen prapë. Kujtojmë se ka kaluar më shumë se një vit nga mbyllja e sallës. Është rasti të kujtojmë gjithashtu se herën tjetër kur është mbyllur ajo sallë ka qenë viti 1998 dhe ka qenë ministër kulture Edi Rama, i cili ka nxjerr urdhër me shkrim. Thënë këtë, qytetarët duhet të kenë parasysh se në 70 vjet që funksionon ajo ndërtesë, nuk po themi të 80 vjet historisë, po do mund ta marrim edhe 80 vjet historisë që nga viti 39 kur është ndërtuar, se salla ka filluar të funksionojë përpara se të përfundonte i gjithë kompleksi, pra në 80 vjet apo në 75 vjet që aty ka funksionuar Teatri Kombëtar, të vetmet periudha kur salla është mbyllur ka qenë kur Edi Rama ka qenë ministër kulture në 98-ën dhe Edi Rama kryeministër vitin e kaluar deri si vjet në verë. Do të mjaftonte kjo që qytetari me arsye, me logjik të kuptonte se nuk ka arsye për ta shembur të sallë përveç urrëties patologjike të kryeministrit, ish ministër kulture, dhe interesit mafios për të përfituar në truallin publik që përfshin Teatrin Kombëtar, por jo vetëm, siç e dini, edhe parkimin në administrim të bashkisë prapa Teatrit Kombëtar. Kjo është situata me sa duket do të zgjas, unë nuk mund t'jap një afat se deri kur do të vazhdoj kjo gjendje,
Unë ditë them se tani që qytetarët e kanë marrë atë ndërtesë në administrim, është mirë të mendohet një formulë për të ardhmen, që të mos gjendemi më në situatat tila, të mos kemi më nevojë të pushtojmë ndërtesa duke u përleshur me policinë. Ajo ndërtesë, I gjithë kompleksi, si pas me do duhet të shëndrojnë në një kauzë publike, në një fondacion publik, Ligji Shqiptar nuk e ka fort të mundur këtë. Jo, e lejon fondacionin, po e lejon me kapital fidestar nismëtarësh, ata që e themelojnë. Kurse unë do doja të shikoja një fondacion të tipit që e ka shumë të përhapur bota anglosaksone, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe vende tjera, që quhet në anglisht është public trust, pra një fond mirëbesimi publik. Ajo ndërtesë duhet i kalojë realisht qytetarëve në administrim përmes një organizimi juridik të njohur nga ligjet dhe nga gjykata. Por unë do doja që ajo ndërtesë mos kthehet më kurrë nën kontrollin e Ministrisë Kulturës apo çdo lloj organizmi tjetër qeveritar, sepse kemi parë se si abuzojnë qeveritarët me pasurinë publike dhe me trashëgiminë kulturore historike. Ajo do duhet të mbetet në administrim dhe në mbështetje të qytetarëve që e kanë mbrojtur deri tani dhe që do vazhdojnë ta mbrojnë deri në fund. Për shfaqjet që janë dhënë në Teatrin Kombëtar deri në momentet që flasim, ka pasur në fakt edhe një pretendim se janë më të shumta sesa shfaqjet që janë dhënë tek Art Turbina. Është e vërtetë? Ka një Jo, besoj që informacioni I saktë është që eksperimentali ka pasur më shumë premiera, më shumë shfaqje dhe më shumë publik sesa Teatri Kombëtar për sa kohë. Po, është institucion, nuk është se I kemi bërë ne ato, domethënë ai është institucioni I teatrit eksperimental që ka funksionuar në atë sallë deri në korrik të këtij viti. Pra, në sallat ose më saktë në sallat, se janë tre sallat adoptuara në teatrin eksperimental, pas një statistikë të statit që e nxirrte atë teatr në krye të listës për nga numri I premierave dhe I shikuesve biletave të shitura. Ky është një tjetër tregues që ajo tokë ku ndodhet teatri kombëtar dhe teatri kombëtar eksperimental, është një tokë e bekuar. Lidhja shpirtërore e publikut me atë sallë ka filluar shumë herët dhe nuk mund të shbëhet me një urdhër ministri apo kryeministri. Fakti është që kjo ndërtesa e shumë reklamuar, e shumë trumbetuar, e me këtë emrin e çuditshëm Art Turbina, nuk po thith spektator, nuk po I tërheq. Dhe ky është një problem që ndodh në gjithë botën, nuk është se po ndodh për herë të parë në Shqipëri. Është vështirë që publiku të krijojë lidhje shpirtërore me një objekt të ri, por pasi e krijon, sa më gjatë kalon koha, aq më e fortë bëhet kjo lidhje dhe aq më e pamundur është që të njëjtin publik ta shkulësh nga ajo ndërtesë dhe ta çosh në një ndërtesë tjetër. Po ju jap një shembull që besoj e din të gjithë ata që janë brezin dhe më të vjetër se unë. Akademia e Arteve, sot Universiteti I Arteve, ka një sallë që teknikisht është salla më e mirë në Shqipëri. Domethënë ka këndin më të mirë të shikimit, ka akustikën më të mirë, ka qenë gjithmonë një ndërtim tulle dhe betoni, pra me një teknikë ndërtimi me që duan ta quajnë më të sigurt në Daçi, edhe më të sigurt sesa Teatri Kombëtar, por dhe nga më e mirë se gjithë ndërtesat e tjera që janë ndërtuar nga 45-a e këtej, pra pas luftës nga shqiptarët. Kujtojmë që atë ndërtesë e kanë ndërtuar italianët si opera Dopo Lavoro. Kjo ndërtesë pra her pas here është përdorur për teatr. Qoftë në vitin 77, kur atje është vendosur Teatri Kombëtar në kohë që bëshin punim e rikonstruksioni në selinë e tij, qoftë me shfaqje private, qoftë me nisma si teatri I trimëve që ka funksionuar në fundin e viteve 60, fillimin e viteve 70, apo me plot projekte qoftë edhe të Akademisë Arteve që janë dhënë në vazhdim nga vitin 90 e këtej. Kur asnjëherë ajo sallë nuk ka pasur më shumë publik sesa Teatri Kombëtar. Unë në përvojën time e kam bërë eksperimentin fare thjesht, jo se doja ta bëja, po u detyrova ta bëj. Pra, kisha një produksion privat, e dhash në Teatrin Kombëtar, 4 net, nuk mu lejua që ta vazhdoj aty dhe më kërku, mbeti alternativ Akademia e Arteve. Dhe pas 4 netësh me sallë plot në Teatrin Kombëtar, që publiku e dinte që ekziston të shfaqje, se ishte dhe në premjera, një javë më vonë kalova në Akademinë e Arteve dhe ishte vështirë të mbushë gjysmën e sallës. Ktu nuk e ka fajin salla, e ka fajin lidhja e gjatë e publikut me Teatrin Kombëtar ose lidhja jo e fortë e publikut me Teatrin Akademisë. Nëse Teatri Akademisë do të përdoret nga sot e tutje me shfaqje të rregullta çdo natë, pas 5 vjetësh apo 10 vjetësh, ajo do të jetë një sallë me impakt tek publiku. Ndërsa Art Turbina sipas meje e ka të pamundur të arrijë këtë, edhe 100 vet po investohet, sepse nuk ka klasin e Teatrit Kombëtar dhe Teatrit Akademisë, nuk ka vendodhjen, nuk ka këndin e shikimit, nuk ka akustikën, nuk I ka gjitha këto parametra që këto salla I ka. Dhe paradoksi është që me demek, Teatri Kombëtar nuk I ka parametrat, kurse këto sallat moderne I kanë.
Ky është pretendimi I detatorëve. Nga ana tjetër, vjen edhe pretendimi I kryeministrit Edi Rama se është një godinë mjaft e amortizuar në të cilën nuk mund të ndërhyet. Ai ka publikuar disa foto, së bashku me pretendimin e tij, ka bashkangjitur edhe qëndrim të disa artistëve. Duke par, këtë vi logjike të kryeministrit që her pas here rikthehet me artistë të cilët shpesh edhe kanë kundërshtuar për deklaratat që ka publikuar, pasi kanë një tjetër qëndrim për teatrin kombëtar. A mendoni se është I lëkundur ndoshta ka një fije shpresë që kryeministri të tërhiqet nga shembja godinës teatrit kombëtar? Ju bëhet shumë pyetje në një, po do më lejoni të marrim me radhë. Po e fillojmë nga e fundit. A ka shanse të tërhiqet kryeministri? Ky kryeministri si çdo diktator tërhiqet vetëm kur e sheh të pamundur fitoren. Ai I ka bërë llogarit, bëri eksperimentin, bëri provën me datën 24 korrik, se çfarë ndodh nëse dërgon policinë në teatrin kombëtar dhe e pa se njerëzit atje ushtuan. Pati mobilizim të njerëzve që e pan përmes mediave apo Facebookut atë që po ndodhte dhe erdhën dhe u solidarizuan dhe policia u detyrua të tërhiqet. Ju kujtoj që policia ka ardhur në orën 7 të mëngjesit në teatrin kombëtar dhe është tërhequr në orën 10 natës. Pra, ka qëndruar 15 orë dhe forcat e policisë kanë ardhur duke ushtuar, se në fillim ka qenë vetëm një skuadër policie. Pra, ai si çdo diktator nuk tërhiqet nëse e sheh të pamundur fitoren. Që do të thotë, nëse ne e braktisim ndërtesën, ai sjell nesër rrusfat për të shembur. Nëse ne nuk e braktisim dhe tregojmë këtë solidaritet që kemi treguar deri tani me njëri tjetrin dhe vendosmëri për mbrojtjen e ndërtesës, ai do ta shtyjë në kalendat greke, nuk do të ndërmarr asnjë veprim fizik, do të bëj letra, sikur po e miraton, sikur ka zgjedhur projektin, sikur është gati buxheti dhe gjithçka, dhe do ta shtyjë deri në fund mandatit vet. Pra, deri pas 2 vjetësh. Nga ana tjetër, ju thatë që kryeministri duket I vendosur sepse gjykon se ndërtesa është e dëmtuar dhe përtej restaurimit, përtej mundësisë për restaurim. Që ndërtesa është amortizuar, ne e kemi thënë për ditë, kemi bërë kallëzim madje edhe në prokurori dhe do duhet ta përsërisim sepse nuk ka asnjë reagim. Është e provuar nga të dhënat e Open Data Albania, që janë të dhënat publike të thesarit të shtetit, që tregojnë çdo lëvizje parash të institucioneve publike, unë vetë kam bërë atë kërkim, dhe më rezulton që në teatrin kombëtar, pra pjesa që ka pasur teatri kombëtar, jo teatri eksperimental, tashmë prej 6 vjetësh, se e bëra vjetë kur ishim 5 vjetë rrisht, prej 6 vjetësh nuk ka asë një qindark, e theksoj, asë një qindark të shpenzuar në të që quëtë fondi mirëmbajtjes. Zero lek. Zero lek për Gozhda, zero lek për Suva, zero lek për Stuko, për Boj, për çdo lloj veprimi mirëmbajtës, dhe teatri kombëtar nuk ka sot as sifonat për shkarkimin e ujërave të shiut, të cilët në raportin e Institutit Ndërtimit konsiderohen si problematik për shkak të erozionit që krijon uji. Pra, nëse uji I shiut nuk rrjedh përmes tubit të shkarkimit, por rrjedh duke u lëpirë në fasad, krijon erozion dhe e dëmton fasadën. Besoj që sot gjithkush e ka të qartë se panja e teatrit eksperimental është krejtë ndryshme nga teatri kombëtar, pikërisht sepse është mirëmbajtur. Tani kur kryeministri flet si konstruktor, që thotë është e pamundur të restaurohet, unë nuk mund ta marr seriozisht. Sepse janë 77 arkitektë që kanë firmosur peticionin për të mos e shemur atë ndërtesë, duke u shprehur se mund dhe duhet të restaurohet. Kur vjen puna për mirëmbajtjen e ndërtesës teatrit kombëtar për restaurimin e saj, un kam tendencën t'i besoj Kreshnik Merxhanit, Artan Raçës, Etleva Dobjanit, Ledian Bregasit, jo kryeministrit. Për sa I përket artistëve që shprehen se ndërtesa është e vjetër, artistët, ata artistë që kanë pranuar të vijnë në shërbim të kryeministrit, sipas mendimit tim kanë bërë deklarata qesharake, përveç të neveritshme, sepse kanë janë përpjekur që vazhdimisht të na thonë se ajo ndërtesë ka dhe rrezik që sëmundjeje, pa na shpjeguar cili element kimik që gjendet në muret e atij teatri qen ka shkaktar I sëmundjes dhe I cili sëmundje. Kto janë të gjitha e thash qesharake dhe të neveritshme. Sot ka pasur një intervistë të gjatë në gazetën Panorama me aktorin Shkëlqim Basha, I famshëm nga roli Arturo Ui që publiku e njeh përmes transmetimit televiziv, I cili ka folur edhe për këtë dhe i ka cilësuar sigurisht shpifje të gjitha sepse ai e di, siç e din të gjithë, që po të ishte ndërtesa kancerogjene apo me probleme të tjera, do ishin sëmundur të gjithë. Këta që përmendin X aktor apo tjetrin pa ja dashur t'ia lëndojmë plagën familjarëve duke përmendur emrat atyre që kanë vdekur herët. Pse nuk përmendin dhe emrat atyre që kanë kaluar 80-tat? Drita Pelingu, Suleman Pitarka, Kadri Roshi, fatmirësisht kemi ende aktor gjallë, kemi Margarida Xhepën, kemi Roza Nagnostin,
kemi Robert Nrenikën, aktorë që kanë punuar gjithë jetën atje. Dje pas një dokumentar me Kadri Roshin. 45 minuta dokumentar, në asnjë sekond Kadri Roshi nuk ishte pa cigare në dorë. Në asnjë sekond të dokumentarit nuk ishte pa cigare. E po si ka mundësi që ky njerëz që ka punuar gjithë jetën në atë ndërtesë, që nga viti 45, piu cigare 50 vjet, jetoi dhe mes mureve kancerogjene dhe I kaloi 8 ditët, kjo nuk ka logjik. Ndoshta do duhet edhe një ekspertizë sakt për këtë çështje. Por nga ana tjetër ka pasur edhe raportim në Euronews një dokumentar reportazh I posaçëm për çështjen e teatrit kombëtar. Ka një tendencë apo ka një ndërhyrje të artistëve dhe aktivistëve qytetarëve të cilët mbështesin kauzën e teatrit për ta kuptuar apo ka një interesim te Euronewsit, këtij zëri zyrtar edhe të Bashkimit Evropian për të kuptuar se çfarë ndodh me çështjen e teatrit kombëtar në vendin tonë. Shikoni, Shqipëria nuk është qendra e botës, këtë besoj e di të gjithë. Patjetër. Jo, nuk është e lehtë të marrësh vëmendjen e mediave ndërkombëtare të famshme, qoftë edhe ato kombëtare të famshme të Gjermanisë, të Italisë apo të Britanisë së Madhe. Që Shqipëria të bëhet lajm, duhet të ndodhë një hata, duhet të ndodhë një përplasje e fortë apo të ndodhë një skandal I madh dhe kësaj teatri nuk ka qenë I mjaftueshëm për të konsideruar kauzë e madhe nga mediat ndërkombëtare, të themi në vitin 2018. Deri atëherë ka pasur reagime sporadike nga disa gazeta, kryesisht të botës gjermanisht folëse dhe italiane. Them gjermanisht folëse nuk kuptoj ka pasur një reagim nga një gazetë zvicerane, nga dy gazeta gjermane dhe Der Standard, që është gazetë prestigjioze austriake, ka bërë raporte. Fakti që tani mediat më prestigjioze, më ndërkombëtare, së shpejti vjen BBC, mund t'ju garantoj që pun ditësh do të ketë një raport nga BBC, dhe nga televizion italiane. Fakti që ata tani po e kuptojnë se sa e rëndësishme është çështja e teatrit, besoj që lidhet me atë që tashmë protesta po thyen rekorde në kozgjatje. Përveç se po thyen rekorde në kozgjatje, sepse kemi kaluar një vit e gjysmë në protestë, po thyen edhe rekordet e tjera të tipit të rekordit të ndërtesës për natshme, që ka filluar nga data 15 qershore vitit 2018, po së shpejti do të kemi edhe rekordet të protestës 24 orëshe, që ka filluar në 20 korrik. Nga ana tjetër, njerëzit po kuptojnë në perëndim se përderisa ka qytetarë dhe artistë që janë gati të përleshen me policinë për një çështje kulturore, atëherë kjo është një çështje kulturore jo thjesht e ndjeshme, por ka dhe domethënie për te kulturës. Pra po kuptojnë se këtu po ngrëthehen çështje themelore të demokracisë, jo thjesht nostalgji e ca njerëzve që duan të ruajnë një ndërtesë. Tani po rritet interesimi mediave ndërkombëtare për të kuptuar cili mekanizëm po bëhet po vjet në praktik në këtë rast nga qeveria. Pse këta njerëz po thonë që po shkelet kushtetuta, pse po thonë që po anashkalohet të gjithë kuadri ligjor shqiptar, dhe ndërkohë që njerëzit dhe mediat perëndimore po kuptojnë që edhe reforma e famshme në drejtësi nuk pas ka qenë kaq produktive dhe kaq eligzir I zgjidhjes së problemeve të trashëguara të Shqipërisë, sepse Shqipëria prej 2 vjetësh nuk ka gjykatë kushtetuese, prej 2 vjetësh nuk ka gjykatë të lartë, dhe të gjitha këto debate që ne kemi sot me qeverinë nuk I zgjidhin dot përmes gjykatave. Pra opinioni ndërkombëtar po arrin të kuptojë që gjërat nuk janë ashtu siç janë raportuar deri dje nga komisionerët evropian apo nga ambasadorët e huaj në Tiranë dhe po fillojnë të grëvishtin tek kësaj fasade, të kërkojnë të shohin në brendësitë. Ka pasur edhe një pretendim nga kryebashkiaku Veliaj që nuk ka një FIFA për si për stadiumin, për të vlerësuar edhe teatrin dhe të gjitha parametrat që duhen për të pasur standarde ndërkombëtare. Por si mendoni, ka mekanizma apo organizata të cilat vlerësojnë kushtet e një teatri kombëtar dhe a mundet të ndodhë diçka e tillë në Shqipëri? Shikoni, vetëm një ignorant par excellence, pra një ignorant kampion si kryetari bashkisë, mund të heqë paralele të tilla midis teatrit dhe futbollit. Por me që ai e ka hequr, do duhet të kthej përgjigje me standardin e tij. Pra, ai thotë, teatri kombëtar nuk I plotëson standardet, nuk thotë cilin standard. Nuk e thot këtë as instituti I ndërtimit, të cilit unë I kam kërkuar me shkrim të shprehtë dhe më ka thënë në Shqipëri nuk ka standarde, dhe ngre një paralele të çuditshme të pamundur, thot, po të kishte UEFA. Po mirë, okay. Për teatrin ka UEFA, ka dhe FIFA. Cilat janë këto? Është Olimpiada Botërore e Teatrit. Është një organizëm që zhvillohet çdo 2 vjet në një qytet të zgjedhur të botës, për cilin bien dakord të gjithë pjesëmarrësit. Si vjet do tjetë në mos gaboj në Delhi, t'i ndisë. Ka qenë në Delfi,
të Greqisë I pari, pastaj ka lëvizur dhe par vjet ka qenë në Wroclaw të Polonisë. Wroclawi I Polonisë është një qytet shumë I krahasueshëm me Tiranën, sepse ka 600.000 banor, 630.000, Tirana ka diku 680.000 banor. Për ironi të fatit ka qenë territor gjerman deri në vitin 45 dhe I është marrë me dhunë Gjermanisë si mas ndëshkimore për atë që ajo shkaktoi në luftën e dytë botërore, dhe ka pasur zhvendosje të popullatës, kanë ardhur polakët që kanë popullur. Pra, kur kanë ardhur polakët atje, kanë gjetur ndërtesa të ndërtuara nga armiqt gjermanët, nga kombi me cilin ata ishin në luftë, me cilin kishin lumej gjaku mes njëri tjetrit. Gjermanët e lanë atë qytet gjatë luftës dhe më njëherë pas luftës, sigurisht të rrënuar nga bombardimet. Çfarë bën polakët? Rindërtuan çdo ndërtesë të atij qyteti. Fare mirë mund të thonin, janë shembur, I shembi lufta, nuk I shembi ne, ne do bëjmë ndërtesat tona. Ndërtesa polake, me histori, me arkitekturë polake, në daçi edhe komuniste, meqense Polonia u bë vend komunist, nuk e bën këtë gjë. Mblodhen fotografitë e njerëzve që I kishin shpëtuar nëpër shtëpi apo nëpër valixhe dhe përmes atyre fotografive rindërtuan të gjithë Wroclawin e vjetër. Tani te ky Wroclawi I vjetër, siç e thash, u bë Olimpiada botërore. 700 shfaqje për 30 ditë. Në rreth 10 salla. Këto salla ishin të gjitha të miratuara, por ajo që nuk kupton ky qeni I sulmit që nuk ka shkuar në njërën teatr, edhe stadiumin e ka parë vetëm si projekt për të fituar para, nuk e ka parë në njërë si sport dashës. Në teatr nuk aplikohet standardi I futbolit që duhet kesh një fushë 105 metra me 68 metra që të ta pranoj UEFA. Nuk janë këto standardet që duhet kesh një studio televizive dhe kaq metra katror parkim për televizionet dhe për mediat. Nuk është ky standardi tjetër që duhet kesh tribun VIP dhe vende parkimi VIP. Në teatr luhet me sala të mëdha edhe të vogla, me skena të vogla dhe me skena të mëdha. Me skena katrore, ku publiku është në tre anë, apo me skena rrethore, ku publiku është prapë në një kënd, mund tjetë 150 gradë, mund tjetë 180 gradë, 120, sala që duke në formë patkoj, apo skena që kemi ne tipikisht që quen al-italiana. Skena që ne kemi janë që të gjitha al-italiana. Pra, kanë një gojë skene, ka një thellësi dhe publiku është në njërin krah të sallës. Kjo është skena tipike italiane. Që të bësh ti një olimpiadë teatri, duhet të kesh skena shumë, jo të prishësh katër që ke sot për të bërë dy nesër, ti kesh të formave të ndryshme dhe të madhësive të ndryshme, sepse nëse të vjen opera e Vienës, dhe ka një opera ku pun përfshihet edhe baleti, fshihet edhe orkestra atje, duhet një sallë e madhe dhe një skenë e madhe. Por nëse të vjen dikush me një monodram, ka nevojë për një sallë intime të vogël, ka nevojë edhe për skenë të vogël. Pra, për të rënë shkurt, Tirana mund të bëhet ndonjëherë në të ardhmen kryeqytet evropian I kulturës, siç u bë Wroclawi në 2017, dhe të marrë të drejtën të zhvillojë Olimpiadën botërore të teatrit, vetëm nëse ka shumë salla, të formave të ndryshme, të madhësive të ndryshme dhe ka histori. Ka ndërtesa historike të cilat duhen mbrojtur, se përndryshe kur qyteti I kulturës nuk bëhesh as me Greta Çela, as me ndërtesa betoni dhe xhami. Se të tilla ka kudo. Wroclawi e fitoi me trashëgimi. Qartë. Ndërkohë, nuk e di nëse është një marrëveshje me Partinë Demokratike me opozitën në blok, nuk e di ka sjellë rezultate kjo marrëveshje, nëse flasim në momentin që jemi pasi shumica e pikave pritet plotësohen kur edhe Partia Demokratike dhe opozita në blok të jetë në pushtet. Por në momentin që jemi, ka një mbështetje më të shtuar nga ana e opozitës pas firmosjes së marrëveshjes, qoftë kjo edhe për aktivitetet që zhvillohen, për daljet publike, komunikimet me qytetarët edhe për mbrojtjen fizikisht të godinës teatrit. Për pjesën e aktiviteteve kulturore, që ne I kemi quajtur Festivali Solidaritetit, merren artistët, nuk merren fare. Po, patjetër. Jo vetëm përfaqësues të Partisë Demokratike, por nuk merren as qytetar të thjesht për tek njëjve personale që mund të kenë. Pra kjo është një pjesë që zgjidhen artistët. Për sa I përket solidaritetit dhe atij që po e quajmë shërbimi I rojes apo dezhurni apo si doni ta quajmë, pra vigjilenca në ndërtesë në 24 orë në 7 ditë të javës, natyrisht ka një prani edhe aktivistësh të Partisë Demokratike, që ndoshta deri dje një pjesë e tyre nuk e kanë ndier këtë si çështje kulturore, shpirtërore, por e kanë ndier si një aktivitet që e bën
Partia Demokratike dhe duhet ta mbështesin dhe ne për këtë e falenderojmë. Krejt opozitën e falenderojmë për mbështetjen, natyrisht veçanërisht Partinë Demokratike, nuk kemi pse të kemi komplekse. Kjo çështje është kthyer politike qysh në momentin kur qeveria vendosi me një ligj special ta anashkalojë gjithë kuadrin ligjor dhe kushtetutën dhe të shën teatrin. Ne I kemi kërkuar përkrahje të gjitha partive fillimisht, përfshirë edhe Partinë Socialiste. Mund t'ju kujtoj se 15 muaj më parë unë personalisht bashkë me një grup tjetër kemi takuar Gramoz Ruçin, I cili na premtoi dialog dhe nuk e mbajti fjalën. Pra, për ta mbyllur, Partia Demokratike është bashkë me ne në këtë kaos, edhe opozita gjithashtu. Kemi përball diktaturën e Edi Ramës që mbështetet verbërisht nga grupi parlamentar, nga ministrat dhe nga I gjithë aparati burokratik I rilindjes sot në pushtet. Si do të vazhdojmë më tej? Unë shpresoj që nga kjo fazë e mëtutje, ditën që opozita shqiptare të vinë në pushtet, të ruajmë kanalet e komunikimit, të ruajmë dialogun dhe asnjë nismë ligjore, asnjë hap administrativ, asnjë projekt buxhet për kulturën apo për kulturën nëpër bashki, të mos bëhet pa mirëkuptim, pa dialog me qytetarët dhe me artistët. Sepse arsyeja pse kemi mbritur në këtë pikë sot është se ka munguar ky dialog. Dhe ç'është e vërteta, nuk është se ka pasur ndonjë dialog shumë të vyer edhe kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Kultura është konsideruar e fundit në listën e ministrive edhe e fundit në zërat e buxhetit. Dhe kjo ka bërë që kur ne kemi pasur probleme të mundohemi të zgjidhim, po jo në mënyrë institucionale, por në mënyrë individuale me njohje personale. Nuk duhet të funksionojë kështu. Alianca tashmë është një zë I një kolektivi që nëse do të legalizohet në gjykatë duke u njohur si shoqatë me anëtarësi dhe do duhet të përfillet nesër në politikë bërje nga Partia Demokratike dhe opozita. Në qartë, unë falenderoj shumë për këtë bisedë në studio, zoti Çipi. Ishte kënaqësia ime, gjithmonë kënaqësi që të vit tek Syri. Ju faleminderit. Faleminderit. Mirë, ne do të shkëputemi këtu së bashku. Unë ju falenderoj për vëmendjen, qëndroni me SyriTV dhe Syri.net.